Ja, dori ta bëj mirë dikush tjetër ta kupton. Mirë do ishte. Hajde, hajde sa. Mirë do ishte. Kot, hajde ta bëjmë po. Se përqjetas, po vetë pa. S'është buxhet. E kam unë parë. Jo mu se do nga. Ja kemi një PCR se jepi. Zaktoni një lojtar do drejt në një fletë. Po pra, unë do ri këtu. Uf. Po të puna se duhet shkoni. Apo ta lutë shloj. Një më rrugë. Hajde. Dëgjoj, dëgjoj në një fjalë. Do të më vash shumë kështu, apo më kalu. O, më jam hapu, la unë kushton gjarpë, apo po. Lojtari që është tu duhet kaloj këtu. Jo, jo, nuk është ai. Ne do t'i bllokojmë rrugën njëri tjetrit. Ajo, ai me amor. Vazhdo ti shoh. Miku, tu shteni se gongur. Okej. Hajde. 1 2 3 këtu. Po. Hajde. Unë jam këtu. Po. Je dush me kalu tani. Ja, ska që se ja tregoj rrugën se ku po kalo. Okej, okej, okej. Mirë, mirë, okej, mirë, se bëjmë. Po lojën si do vetë tash kjo. Kalo. Po pra, këtu. Ti çeto, jep jo dikujt. Jep mu. Kaloj mbi atë mjekë. Ku i vendos këtu tute foja? Apo s'ka lidhje vendos aty? Jo, jo. Jo, jo, tete, tete, edhe nuk është ajo. Këtu, këtu. A isha këtu më njëri. A, oke, mirë. Qa kemë? Ku shetë co foja? Jo, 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 jo. Jo, jo, mirë, është mirë, është mirë, është mirë, është mirë. Po si jo, më burë, si jo, si jo. Mere që këtë rikë. Pra ne ku ti e fundi duhet e që pasi për lëvizion. Te shunjëm të hojnë. Okej. Okay. Jo, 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 se nëse ja para... Shnere s'ka që, bëje ti si dush ti. Le, le. O, basta, hishe ve, hishe ve, shkoj të më vërë. Vëli. Po, shumë mirë, bëllë. E lozi ga bim. Jo. E lozi shumë mirë. Mosë më falë në dorë. E lutje shumë mirë. Jo, jo, mos flisni fare, mos flisni. A më lere më sa shumë. Moj. Koncentrem, kishe mundësi për të jashtë. Mos, mos fol. Kuku me të vuj 13 shajnë. 13 kampionë me bëta të një gjurë. Mos e epë stres, o më lere. Mos fol. Ka... Mos fol. Mos indër. Me bo me të vuj, fjulli, me 13 karierë. Në botën e shaut. Një sekundë, okay. Besoj që do dëshpërohesh. Andej ul, ah, bravo. Ah. Sara. Andaj të thash ti. E kupton? Ai doli më vonë. Jo zoli, jo. Ku u rafi? Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Si u rafi? Ku do të shkoj? Opa. Kape. Opa. Katre. Opa. Opa. Hajmë Sara. Ame sa i gjuku 13 vjet, 13 vjet, 13 vjet. Dhe shumë e blokur dhe Tak, tak, tak. Shkati.